Vetëm 2 javë pas një vetvrasje me pistolet, një 58 vjeçari në zonën e Kalmit, dhe pak ditë pas një vetdijeje me bombul gazet një të moshuari tjetër, shënohet vetvrasja rradhës në qytetin e Durrësit. Një 58 vjeçar i ka dhënë fund jetës ditën e dieshme me një tetor në banesën e tij në lagjen numër 6. Burime nga policia bëjnë me dije se shtetësi MH ka vrarë veten me automatik dhe në trupin e viktimës janë gjetur 2 pluma. Ndërsa shkaqet të cilët e quan 58 vjeçarin drejt aktit të rënë të vetflijimit nuk dihen ende. Policia ka bërë me dije se në shtëpinë e viktimës u gjetën në cilësinë e provës materiale automatiku model 56, një kërër me 20 fishek dhe 2 gëzhoja. Arma ishte mbajtur pa leje nga viktima, i cili banonte në ato momente vetëm. Mendohet se vetvrasja ka ardhur si pasojë e depresionit të viktimës. Materialet e këtij rasti i kaluan prokurisë së rrethit gjyqësor Durrës për veprime të mëtejshme për veprën penale vetvrasje. Duhet shënuar se kohët e fundit është shtuar numri vetvrasjeve, jo vetëm me armë zjarri, por edhe me medikamente helmuese që përdoren në bujqësi.